Ja džam i nje nambo, Kepo ton je superstar. Ja džam i nje nambo, na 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 na. Ja džam i nje nambo, ti voše. Është verdh, po nuk është lambo. Është vogël dhe sportive, po nuk është një superstar. Sot do të provoj një Forta. Makinë vogël, një makinë për qytet, një makinë për të rinj. Do ta provojmë në metropol, do ta provojmë në Tiranë. Po autokritik vetëm me qetësu dhe çdo armik. Pik, pik, pik. Yeah, se sot e gjithë mburi vetëm vetëm. Nësion nga ta që e mburi vetëm vetëm. Nësion filozofik, zona bdi panoramik. Klasi mirë, klasi keq, unë e marë si benefit. Da shni unë kam. Sport ka është një alternativë shumë e mirë për gjithë të rinjt në këto vite. Arsyeja është e thjeshtë. Është një makinë e vjetër. Por është një makinë trendi, është një makinë e bukur, është një makinë rinore. Çdo vajzë apo çdo del i ri mund ta shohë si bazën një makine për ta modifikuar. Makinë e vogël, makinë rinore. Mund të blendisë të bukura, mund ta personalizojnë duke qenë se është e vogël, ngjyra e makinës është edhe në brendësitë të saj, 1001 modifikim. Kjo është moda e viteve të fundit. Një makinë vjetër për ta personalizuar, një makinë lirë. Kam kohë që mendoj që ka ardhur koha që të rinj të merren me makina të thjeshta. Jo më me makina të rënda, makina të cilat nuk i mbajnë dot. Kjo është makina ekonomike. Mund të ndrosh amortizator, mund të ndrosh goma me fare pak para. Një makinë për të rinj, një makinë me lëverdi. Se kam me bo me sene qëtë dit Rezik i thonë A mu mbetet i vet mi mik Lambon Ford ka është një makine përshtatshme vetëm për një person, një makine personale për të shkuar për ditë në punë kupe e vogël, por që mund të kthehet edhe në një sportive në qofë se neve bëjmë një upgrade apo ngrem cilësinë amortizatorve, frenave Amortizimi është mjaftueshëm. Normal që nuk mund të presim një super amortizim nga një makinë vogël qytetas. Megjithatë, kambjo, freksioni janë që të gjitha okay. Ky model është i pajisur edhe me frenat ABS, një must për sigurinë në rrugë, duhen patjetër. Motori i vogël 1.2 16 valvula, 77 kuaj fuqi. Për mendimin tim është më se mjaftueshëm për të tërhequr një peshë lehtë si kjo e Fordit ka. Okay. Ky model ka dhe një version 1.6, për mua është një sportive e vogël, një sportive e vërtet. Pesha, pesha mbi të gjitha, bën që një makinë tjetë sportive. E kuptoj që vajzat do të preferonin me kame automatike, por ky model, duke qenë se është sportiv, konceptohet si një makinë me kambjo manuale, që do që duam të hecim, duam që të udhtojmë pak shpejt. Në një metropol si Tirana, në çfarëdo lloj ore ditës, do të gjejmë trafik. Dhe në trafik, ajo që të mërzit më shumë është freksioni. Leva është e butë, nuk ta lodh këmbën. Ka të bëjë shumë nëse leva e freksionit është e fortë. Menjëherë, vetëm pas 5-10 minutave në trafik, këmba të lodhet. Vajzat mund ta luajnë roz, djemt mund ta luajnë blu, me shirita të bardha apo të kuq, çfarëdo lloj gjëje që duan ta personalizojnë. Kjo është moda që vjen nga Japonia, kjo është moda që vjen nga e gjithë bota. Të rinjt duhet të merren fillimisht me makina të lira, me makina trendy, siç është kjo. Një makinë e parë për çdo të rinj është një Ford, nuk është një Mercedes i vjetër dizel që përdoret në kohë tona për taksi. Skuteri është perfekt për qytet, e dim. Ndërsa makina me këtë mund të shkosh edhe mund të thosh, me këtë mund të dalësh edhe natën, edhe në të borë edhe në shi, ndërsa me motor nuk del dot. Pse themi që ne po ndrojmë dal nga dal? Në Shqipëri nuk ka më vetëm makina të mëdha, nuk ka më vetëm Mercedes, por ka makina që sapo vinë po zvoglohen.
Nga seria 7 e BMW-s, kemi kaluar tek seria 1 e BMW-s. Nga Mercedes-i S-klas, po kalojmë tek C-klas, e cila është makina më e shitur në Shqipëri për momentin. Gjithmonë më shumë do zvoglohemi, sepse të tilla janë kohët, të tilla janë rrugët, kaq vend parkimi kemi, kaq para për të shpenzuar për makinat kemi. Është vërtet që kjo makinë vjen nga Ford Fiesta, pra realisht është një Ford Fiesta, mekanikisht duke folur. Por nga jashtë është e bukur, nuk mund të qëndrosh indiferent ndaj një dizajni tashmë 10 vjeçar që harmonizon forma fantastike nga jashtë, është e veçantë, është një makinë që bie në sy nga brenda, është po aq e veçantë. Shikojeni se sa harmonika brenda, shikojeni se sa rinore është nga brenda. Sedilet janë të rehatshme, timoni është okay. Te ky ekzemplar për fatin ton të mirë, sot që është kaq vap, kondicioneri po funksionon për mrekulli. Tek minimumi, ftoh në mënyrë fantastike, makinë shumë e bukur, shumë e përshtatshme për të rinj. Unë e di shumë mirë që moda është me Lambo, siç është kjo, një Lambo e vogël. Unë e di shumë mirë që moda është që ti jesh një superstar, por duhet shikojmë realitetin. Duhet shikojmë se çfarë kemi mundësi që të bëjmë. Dhe me të vërtetë që me 2000 euro mundësia është këtu, është reale. Një makinë e vogël, një makinë e shpejtë, një makinë e bukur për të rinj, për gimnazistë. Ëndrat janë të bukura, o Lambot, më besoni mua, janë largë. Pik, pik, pik. Sot do të provojmë një nga berlinat më të shitura në botë. Volkswagen Passat është një best-seller. Passat është një veturë totale, bën për të udhëtuar, bën për qytet. Ne do ta provojmë ashtu siç duhet, jashtë dhe brenda qytetit. Me njëherë, sa po hypëm Passat, e kuptoj që pse Passat ka fansat e vetë në Shqipëri. Kjo makinë është shumë familjare. Hypëm këtu brenda në bordë dhe duket sikur këtë makinë e ke pasur. Çdo gjë është në vendin e vetë, timoni, leva e marshit, çdo gjë është e thjesht. Kjo të jep ndjesinë e një gjëje që ti e njeh. Vida është e lehtë, timoni është super reaktiv dhe pronë me milimetra. Në gjithë që më përqen më tek vërtetë më shpejt, në gjithën sportive është rëndësishme. Mendoj se kjo është një nga veturat më të shitura në Shqipëri, pas Mercedes-Benz C dhe E-klas. Kam përshtypjen se ka më shumë Passat në Shqipëri se sa Audi A6, që është rivali i vet, apo BMW Seria 5. Në një qytet madh si Tirana, kam automatike e këtij versioni është bërë një domosdoshmëri. Këtë makinë mund ta blejmë të përdorur manuale, station wagon, me copë në vend lëkurës, një makinë të lirë, një makinë shumë të lirë. Ndërkaq që nëse duam mund ta procesim automatike, lëkurë, ka shumë e shumë gjëra që mund ta bëjmë të Passat. Nëse duam ta bëjmë më luksoze, e procesim 4x4 me DVD, me televizor. Kam përshtypjen se ky është çelësi i suksesit për çdo njeri nga një makinë. Çdo gjë ka çmimin e vet. Dhe ajo që më pëlqen tek kjo makinë është raporti midis cilësisë dhe çmimit. Në Europë kjo lloj makine preferohet me portabagazh, ndërsa në Shqipëri ndodhe kundërta. Vetura duhet të jetë rigorozisht normale, me disi alumini,
mundësisht sa më sportive. Idealja fare, ti ke gjithë xhamat e zinj, pavarësisht shakave. Passati brenda është pa frikë një vetur gati-gati luksoze, lëkur, klimatizator, airbag, timon sportiv dhe sedilje shumë të rehatshme. Kartodrom 3, i vetme në Shqipëri, është një pistë e vogël për këtë makinë 4 metra e gjysmë të gjatë. Normalisht që një ide të parafort e krijuam. Amortizatorët e butë janë të mirë për gropa, por jo për kthesat. Timoni është preciz. Vetëm kur xhirojmë gomat e përparme, makina lëviz pak nga trajektoria ideale. Frenat janë ok. ABS-i funksionon për mrekulli. Në qoftë se nuk e fikim kontrollin e diferencialit, ESP-n, kjo makinë zorse del nga kontrolli, shumë stabil dhe e sigurt. Sidoqoftë, Passat nuk hyn tek makina sportive, për shkak të peshës së rëndë që ndihet, sidomos në kthesat në formë S-je. E manovrueshme, aq sa duhet. Mish Passat u tregoi një makinë totale, një makinë 360 gradë, ashtu siç është në të vërtetë. Për udhëtime në qytet, në autostradë apo jashtë rrugës. Është fantastike sepse është një makinë për të gjithë, makina e të gjithëve, ashtu siç është edhe Volkswagen Das Auto. Se të vinë në shpilë time, kjo është familja ime, Ertila, me të kemë, Nësja, Ertila dhe Irma. Petri Gjergji është Shkodrani më i njohur në motocrossin shqiptar. Ai është kampion në fuqi i kampionatit kombëtar, por mbi të gjitha njihet sepse është me të vërtetë një djalë kampion. Një baba shëmbullor, një garues i respektuar nga rivalet. Petriti është një mik i të gjithëve, një gjë që ndodh rrallë në Shqipëri. Aventurat e tij me motor kanë filluar në Greqi dhe Itali dhe vazhdojnë sot e kësaj dite me titullin kampion e duke përfaqësuar Shqipërinë në gare të ndryshme ballkanike, në cilat merr pjesë rregullisht. Petriti është një njeri me një pasion të madh. Petriti e ka shpesin në gjak, por ama nga ana tjetër, është edhe një djalë punëtor, familjar dhe modest, si që ka hije një kampione. I get a feeling it's gonna be a riot. I don't read the newspapers. Sot do të shkojmë në vendin ku ishte vitet rregullisht, Buzdetit në Durrës, në një plazh të quajtur Sektori i Rinia. Rëra është një nga terrenet më të vështira për motorët. Por Petriti, kohët e fundit, po garon me një super mjet, një mjet që me gjithë kuptimin e fjales, fluturon në ajer. Austriakët në botën e motorsportit njihen sepse prodhojnë KTM-n, një motor ndryshe nga tjerët. Versioni i fundit i garave është një 350 kubik, me cilin ata fituan kampionatin botëror kundër konstruktorve japonez që garonin me motor 450 kubik, një fitore historike, një arsye më shumë pse Petriti zgjodhi këtë motor. Kjo është blerja e fundit, të ka kushtuar, sepse e ke blerë vetëm pas sponsor pa gjë, por është sponsor pa gjë. Është motori, me këtë motor mund të futesh në kampionat botëror me garu. KTM 350 injection 2012 full injection white power amortizim janë
mjete për gara janë limit dhe nuk janë për përdorim rrugor. Për amortizatorin mrapa është regjistrimi sustes këtu, që në bazë të peshës pilotit ulet ose ngrihet. Këtë shalën vetëm kohët e fundit e kam pa në motocross. Pse duhet jetë shalja kështu? Jo është. Sepse zakonisht e kam pa lisho. Makina në akselerim kur japin gaz ka selinjen mrapa. Kurse këtu do është grip sa më shumë në shalë. Këtu dhe mos të rrëshqasish mrapa dhe detyrohesh të ngrehesh, të rrecësh timonin dhe të dalësh përpara. Është zgjedhje e 2 viteve, 3 viteve të fundit, kom se kam pa para 5 viteve s'ka. Motor ka janë disa vite që përdoret, po. Freksione me alkool? Alkool vetëm një gisht. Me një gisht. Normale. Kaq shumë e ka këtë tendencën për të ngritur në gomë përpara me çfarë lloj marsh? Do e shikosh vetë nisje, po 54 kuaj fuqi sidoqoftë. Okej, okay, me zip of press. Me zip of press. Unë jam fansi vjetër këtë, mos gjithnjë e them shpreh hakos. Do ta shoh. Po dhe që me motorin kampion bote, do ta bëj patjetër gjë. Ta provosh. Petri Gjergji është kampioni pa diskutueshëm në Shqipëri në sezonet 2011-2012 dhe tre vitet e fundit është renditur në vendet e 8-ta dhe të 9-ta në kampionatën e Europës Lindore, në garat e Maqedonisë, Bullgarisë e tjerë. Rezultati më i mirë është i 5-ti në kampionatin rajonal në Itali, 10 vite më parë kur ai jetonte atje. Bën ky Shkodra si për një motocrossi nuk ka nevojë për shumë komente. Mjafton të themi që kjo e sotshmja ishte thjesht një stërvitje për qejf. Vetëm të provosh të irish nga pas, ka pasoja. Të paktën, ishte një ditë e bukur me diell dhe rrobat thanë shpejt. Normalisht që unë nuk mund të rria pa provuar këtë mënë e preferuar. Çdo gjë fillon nga starti dhe Petriti mundohet të më shpjegoj teknikën e tij. Disa detaje janë sekret që të mos t'i zbulojnë rivalet, por unë mund t'ju zbuloj vetëm një gjë. Nisja bëj me marshin e dytë, jo me të parin, sepse është një marsh shumë i shkurtër dhe agresiv. Ti e ke fajn që nuk më the se të mlesha motorin, shiko si më bënë e thot. O, knoqëm. Nuk shijohet në rishkëro si pasu bënë e ti. Me roba, sidomos me roba. Qartë të ardhë me ka motocross në Shqipëri? Ti si kampion Shqipëri e duhet të thush? Kam hapu shoqatën Albania Motocross dhe shpresojmë dhe do mundohem me gjitha mundësi që të bëjmë përpjekje, nxjerrim pilotat e rinj. Pjesa tjetër është vullneti. Diskutohet që garë një garë krosi o një garë qëfar do lloj nuk bëhet një pilot ose dy. Ama unë nuk e di se si mund të jargjosh në ato pak para që ke në Shqipëri. Por po ju garantoj që sot ishte një qef i jashtëzakonshëm, i papar. Sa po të mbledh disa para, do blej një motocross dhe për këtë fajin e ka kry këtu. Faleminderit që ishe me ne, Petrit Gjergji. Faleminderit juve.
Gran Turismo është një term që po përdoret gjithmonë më shumë kohët e fundit. Ne sot në Albania Screen do të provojmë një A5 coupe, një makinë luksoze, një makinë elegante. Një makinë gati egoiste, sakrifikon vendet e pasagjerit pas dhe dy dyert pasme për të qenë një sportive e vërtet. Ne do ta testojmë dhe do ta provojmë në udhtim, ashtu sikur se ka lindur koncepti i Gran Turismit. Të udhtojmë shpejt, të udhtojmë komod për një kohë sa më të gjatë. Nëse do të ktheheshim pas në kohë, më njëherë pas luftës së dytë botërore, do të njiheshim me një markë shumë interesante. Marka e katër unazave. Atëherë quheshe Auto Union. Inxhinierët gjerman të kësaj marke gjithmonë kanë dashur që të bëjnë gjëra të veçanta dhe kjo është për të respektuar. Vetëm përpara 20 viteve Audi nuk hynte tek makinat luksoze, nuk shihej si rivale e tyre. Ndërkaq, ja ku jemi sot. Shikoni çfarë makina. Një kupe luksoze, një kupe e rafinuar, një makinë që rrezaton elegancë, një makinë sportive, por jo ekstreme. Një ekuilibër që rrallë makina e kanë. Audi A5 lindë si një kupe me rotat e përparme aktive. Makinat të tilla, në qofë se nuk janë të balancuara, vuaj në këthes kur shoferi futet shpejt apo futet me shumë gaz. Por, modeli sotëshëm është një nga makinat më të sakta që kemi ngarë. Ndjek këthesat me precizion dhe shpejtësia nuk e trëmba spak. Po shohim se çfarë është komoditeti në bordë. Po shohim se çfarë është luksi. A5 e meriton me të vërtet që të hyjë në këtë kategori në cilën pak makina kanë të drejtë të hyjnë. Është një sportive elegante, është një sportive komode, është për të udhëtuar, është për të ecur fort, është për të ecur shpejt, është për të shkuar shumë larg. Imagjinoni sikur të kishte motor më të fuqishëm dhe të ishte 4x4. Në kategorinë e vet, do të ishte makina ideale. Normale që do të ishte dhe versioni im i preferuar, S5-4 V8 306 kuaj fuqi. Me një makinë të tillë do të fluturonim vërtet, ashtu sikurse do të fluturonin dhe parat për benzinë. Për momentin na duhet të kënaqemi me A5-in ton elegante, që ditë jetë edhe sportive dhe nuk konsumon më shumë se sa një makinë normale benzine. Neve sot do të provojmë një motor të vogël benzine. Me të vërtet që kjo kupe e madhe, kjo kupe luksoze, shfrytëzon dhe motorët e vegjël të grupit Volkswagen. Sot do të provojmë një 2.0 turbo
të FSI 200 QE fëqi. Audi ka qenë një nga markat novatore që kanë përdorur aluminin në bord. Përveç se brenda në bord ka përdorur aluminin për të bërë shasi. Gjithmonë ka patur idenë lehtësisë, idenë sportivitetit. Kjo makinë hyn tek makinat më të bukura që ka dizenjuar italiani Da Silva që ka punuar për Mercedes-Benz. Tekstualisht ai ka thënë që kjo makinë është realizuar në perfeksion. Së lajnë janë versionet më të shtrenta të Audit, kur një Audi ka elementet së, do thot që ka disqe dhe amortizator sportiv, para kolp dhe mbrapa kolp më të bukur dhe ndryshe nga versionet e thjeshta. Versioni sotshëm është me lëkur gri të hapur. Ky lloj interiori është kombinuar kaq bukur me aluminin dhe detajet e kromuara në bord. Sedilet janë multifunksionale, elektronika mbizotron kudo, madje dhe frenat e dorës janë elektronike, aktivizohen me një buton dhe çaktivizohen automatikisht kur makina niset. Kambe automatike është me 8 marshe, ndërsa makina mund të ndizet dhe fiket pa çels. Mjaftojnë që çelësit të jetë në xhep apo në çantë. Modeli më sportiv S5 për fat të keq ka pak në Shqipëri, por edhe ky i sotshëm është një S-Line. Amortizatorët janë sport, gomat janë sportive, frenat janë sportive. Këtu brenda është një miks midis elegancës dhe sportivitetit. Në përkthesa rrëshqet, amortizatorët filtrojnë çdo parregullsi të asfaltit, sado e vogël që të jetë. Motori 2.0 turbo nuk është shumë i përhapur në Shqipëri, ky është një ekzemplar i rrallë, do të thoja. Ky motor është i gjeneratave të fundit dhe është një injeksion direkt benzine, kështu që dhe ky motor ecën goxha mirë dhe kur nuk i jep gaz, ky motor nuk harxhon benzinë. Ku ka zhurmë më të bukur se sa zhurma e benzinës kur jep gaz? Cili është ai person që e blen në Shqipërinë këtë makinë? Është ai person që di mirë çfarë do. Ai do sportivitet, do elegancë, do një makinë personale, do një makinë që përfaqëson.